Kurdo. Përshëndetje gjithëve, kam kënaqësinë e veçantë sot në Galerinë Kombëtare të Arteve të prezantojmë vepra nga artisti Gazmend Leka, artist tashmë shumë i njohur jo vetëm në Shqipëri, por në sistemin e artit, një artist që ne kemi privilegjin dhe kemi luksin që të kemi një koleksion brillant të zotit Aleksandër Jusifi, që është një koleksionist serios, një koleksionist i cili është një shembull, do të thoja, jo vetëm për koleksionizmin shqiptar, por atë që manifeston me këtë koleksion. Sepse sot me para mund të ndërtohet busto, dhe këtë ka thënë Jenny Holzer, një artist amerikane. Pra, nuk ti manëgjosh mirë, ti shpenzosh mirë, mund të ndërtosh një busto, dhe kjo busto bëhet republike. Pra në etikën, në estetikën, dhe jep orientime ose sensibilizon atë që quhet koleksionizëm i një vendit, koleksionizëm i rafinuar, elitar apo dhe më gjë. Falenderoj artistin që e pranoi këtë festë, falenderoj koleksionistin, falenderoj kuratorin, artistin dhe kuratorin Ardian Jusufi, që është kuruar me një dashuri, me një estetik, me një përkushtim. Falenderoj publikun, sepse këto ditë kemi pasur telefonata të panumëta, pra ky padurim dhe kjo është një gjë shumë pozitive, më thoja. Për shembull, në Angli ndodh një fenomen që ka më shumë vizitor në galeri arti, në koleksione, në për muzeume, se sa në për stadiume. Dhe kjo është fakt, nuk është një opinion që unë kam. Influenca sot e koleksionizmit, ose e koleksionizmit, është një referencë shumë e fortë për sistemin e artit, për mënyrën se si lartësohet figurën një artistit, kuotat e një artistit. Referenci do të thotë koleksionisti si një qendër midis galeris, midis kuratorëve, midis sistemit të artit që është gjitha kjo që e përfshin. Pra, figurë koleksionistit në shumë nga çdo kohë, në të gjitha kohërat sot është një figurë shumë kyçe dhe shumë e fortë. Siç ju dini fare mirë që ne sot kemi rekord, për shembull Metropolitan Museum, kemi The British Museum, kemi Guggenheim Museum, e ditur nga Peggy Guggenheim, që në Bilbao, në Venecia, në New York, Berlin dhe kote fundit për në tonë duke në ndër vëndet apo tretja kohë në Mosë. Pra kemi shëmbuj sot në botë që janë ndërtuar nga familje, nga individ, nga koleksione. Apo kemi banka që superojnë nivelin e muzeumeve, si që është Deutsche Bank, apo dhe banka. Pra, kjo koleksion i artistit Gazmend Leka dhe kjo koleksion i koleksionistit Aleksandër Jusifi, i artistit Gazmend Leka, se po krijoi një çik nga tres, është një model, thjesht është një model që ne duhet të reflektojmë. Ne kush jemi ne? Jemi publiku, që ajo që është private bëhet publike. Pra, kjo është një koleksion privat që ka një dije publike, pra bëhet publike. Dhe njerë, falenderoj artistin Gazmend Leka, i kaloj fjallën kuratorit dhe Ardian Jusufi, falenderoj media, falenderoj gjithë ata që shqyën poskite të veçantë, që për surprizë do e lë publikum sot do datë, sepse do kemi njerëz që di për herë të parë në Shqipëri dhe janë njerëz shumë veçantë. Unë në ratë parë ju falenderoj për këtë takim të parë, është një takim ku fillesa dhe pikënisja ka qenë koleksioni Jusifi, ndër artistët më të rëndësishëm të koleksionit Jusifi, padyshim është artisti Gazmend Leka. Biseda jonë në fakt është e gjatë, është një bisedë që ne ndërtojmë ditë pas dite në takimet që kemi formale, informale, brenda shkollës, jashtë shkollës, ku diskutojmë shumë për pikpamjet artistike. Dhe mendoj që në këtë ekspozit, Gazmend Leka vjen në boshtin e tij artistik, pra është një vazhdimësi e punës ti, por pa diskutim me një përfyrje të re. Përfyrje e re vjen qysh nga titulli, simboloni cili në fakt është një simbolik, është një metaforë shumë e rëndësishme, jo vetëm për punën e gazit, po dhe për publikun, sepse duket sigur atë elementin simbolik që të kryet mes dhe jepet dy personave që mund bonë në një kohë dhe në një kujtesë dhe në një eksperiencë të gjatë që kalon e ribashkojnë për të ribashkuar
Yo veo ese personaje, puede ser original, puede ser pervoya. En este aspecto, tú ves que ya es mendi en tanto objeto, actúa en tu objeto, porque ya no es posible de por tu rita cuar en el exposito de ti, pues tú con mi elemento ya es zakonisht gjedhë mirë nga artisti për ta ftuar publikun, por jo vetëm për të ftuar publikun, por për të qenë edhe një transcendencë shumë e mirë e veprës tij. Vepra e gazit ka një gjuhë semiologjike që lidhet me simbolin, ku ka arketipe të cilat vijnë qysh nga kulturat e vjetra, po dhe arketipe që lidhen me jetën postmoderne. Pra ka një kryzim, mund temi, të kulturave, duke na dhënë një famje të re, një famje ku vetë publiku dhe vetë ne mund të thojmë në situata metafizike, mund të thojmë në prehistori të panjohura që fillojmë duke i përjetuar dhe vetë i bëjmë të njohura. Ka një ngjeshje të madhe, mund të them, punë e tij në aspektin e informacionit të historisë, të informacionit të kulturës, të antropologjisë, që është shumë e rëndësishme, elementi i rëndësishëm ku gjithmonë që një umane ka vendosur sinoret e veta në përmjet kufit e ti në përmjet shenjës. Pra, doja toja që jemi stacionuar në këtë ekspozit për të qënë, si thua, partner dhe medaljit kontare për të dhënë publiku dhe një element të rëndësishëm atë të koleksionimit, të konservimit të vebrave, ku në rastin konkret produksioni privat Josidi po për një fund të jezakonshme në heshtje, që janë koleksionistët shqiptarë, që janë të pakët për hitë vërtetës, por që në fakt po bën një punë të jashtëzakonshme për krah galerisë kombëtare, duke konservuar vlerat më të rëndësishme të artit shqiptari. Në rastin konkret, pa frikë dhe pa modesti, e them që jemi në një koleksion të rëndësishëm të këtij autori, i cili ka punë sidomos të viteve të fundit. Janë rreth 31 punime, që janë në teknika të përzjera, ka dhe një çudi brenda dhe nga ana estetike, nëse flasim, ka një marrëdhënie, domethënë shumë diskrete të mënyrës si ky artist propunon teknikat që në fakt kanë edhe ato një transcendencë edhe në kulturat e vjetra. Të mendoj që kjo ekspozitë është, po themi, është mesazhi më i mirë që ne mund t'i japim publikut në një marrëdhënie të galerisë kombëtare që prezanton çdo ditë koleksionin e saj institucional dhe shtetëror të shtetit shqiptar, të një marrëdhënie të një koleksioni privat, të një artisti i cili është pjesë e rëndësishme e këtij koleksioni dhe të një bashkëpunimi që pikturës dhe të një bashkëpunimi që unë kam pasur vite të tëra me Gazin, e bides i themi profesor Gazi për jetë vërtetës, sepse lidhja jonë të shkollë e që në hershme dhe jam shumë i gëzuar që sot konkludohet një nga ato etapat artistike që ne kemi bashkëpunuar bashkë. Falenderoj operatorin dhe duke fituar një shprehje të filozofit francez, thosht, ajo që ti koleksionon, jem e te. Pra e që ke brënda të e, ose të shkëllës mund, jem ti. Pra është, portretizosh, në të siluet, në të estetik, në të kulturë. Personalisht e veprat e artistit Gazmen Leka, në heshtje, ku i shikon në atë si përfaqe, fillon dhe hynë, dhe hynë në mënyrë graduale, dhe ke shumë vështirë që të dalësh, dhe aty u marrë telefon Gazmen Leka, që i shikaloj kjallën njëshërët. Unë së pare do dojë të falenderoj, një ardhë. Gjithmonë ekspozoni punën tonë për 12 vjet, edhe në shkuar dhe me të një të mikë. Gotë falenderoj direktorin e galerisë, stafin e galerisë, bordin e galerisë, dhe kuratorin Ardian Sufi, është një artist i njohur, të cilit më dhanë mundësinë të ekspozoj në mënyrë perfekte atë që unë kisha në kohë për të ekspozit për të koleksion të fundit që unë e kam krijuar të dy vite të fundit të tek. Atje në dosin që kam dhënë keni edhe hapjen, do të thonë se simbolon, sepse sigurisht që njerëzit të dënsuar dhe me termë mund
të shpletoj një fjallor shumë shpejt se nuk është nej lodhje madhe për kuptuar se shërë simbolon, atë që do përpiqem që ashtu gëve pak fjallet dhe që kanë të të juve këtë qenë ata që sërë që shkronin për gazeta, më merë një intervjistë të mija, thonë që këture gazet është mbushu me simbolin, me shenja. Atër e thash për mi, po ja jatë të ashtë simbolonit plotësisht. Po simbolonit që ka një gjithë shumë e thellë, është vërtet arketipi i fjallë, simbol, por në natë parë, simbolonit është një objekt, dikur në antikitet ka qenë një objekt, ka qenë një pasaportë biometrike, ka qenë një kartë identiteti, do në dy personat të cilë largoheshin nga njëri tjetëri, merë një plakë argjile, e fyrin dy pjesë, se cilë e merë dhe plakën me vete. Dhe ku takoheshin mas 20 vjetës, 30 vjetës, qofë nëna me djali që shkon të ushtarë diku, qofë dy të dashur, nuk e di. Në që atë gjë e mund këndodhur, ata vinë, bashkonin simbolonin dhe thonë që po t'je, sa i mund vite i plagosu, pa krat, pa sletër. Êshtë e vetë me pasaport biometrike më e verifikushme në botë. Të gjitha mund t'i falsifikoj, simbolonin nuk mund t'a falsifikosh do. Bjetës po të shikoni dhe personarët të cilët dalin jashtë ligjit, marrin një monedh, kartë monedhë e grisin dhe se cili merë kartë gjysmën e kartë monedhës. Dhe kur ndërtoj një marveshje, bas disa vjetës, këto bashkojnë të kartë monedhë dhe identifikojnë njëri tjetërin, që vërtet kjo është personi që po bënë marveshje. Po ashtu dhe disa akademije, do më të konstruktuara mirë në përbot, përdonin simbolonin nga regjistri themeltar e grisin fletën, edhe njëra anë e fletës është si ta kapi grisja. Anët e tjera janë të riskuara, dhe të kur vjen për të verifikuar se është vërtet diploma jote, është e vetë me një gjë e cila mund vërtetoj që ti e studenti i kësaj akademia. Qërë duhet të thëmë e këtër? Që neve, brënda për brënda, kemi një simbolon i cili ushqehet nga simpatia, dashuria dhe edhe një marrëveshje. Një marrëveshje që ndodhi midis individi në vetveten e ti, dhe individit me individ të tjerë, në një kombë me marrëdhënie qoftë edhe ndërkombëtare. Sigurisht sot nuk përdore simbolonin në këtë mënyrë, por kjo është domethënë arketipi. Dhe dikur në një fjalor gjeta që edhe fjala simbolon, pasi që në latinisht thonë simbolum dhe greqisht thonë simbolon, në fakt rënja e fjalës domethënë që përqet, që s'më kanë shumë qef edhe të merren të fusturit edhe ke gjuha, symbolë. Sërisht ishte symbolë. Po kjo është një gjë tjetër, unë ja thash për kuriozitet. Po të qëlloj me simbolonin. Simbolonin, në fakt, është, si dhe të thonë, prishja e qëndrës dhe dalje në periferi, dhe i bashkimi dhe njëri periferis për të bërë qëndrë. Dhe unë, në vetën time, kishe një simbolon, për e kishe në një gjëndje valjësh, në një gjëndje energjie, dhe unë përpojqe që ta thyja një simbolonin tim në të periun, në 31 copa, ta nzirje për jarë, se të tërë nuk më në nëzirje ato. Dhe ta hape në murë të ekspozitët. Dhe këtu, duke rënë një gjërë ekspozitës, i ri bashkonit të gjithë sopërtës e simbolonit, kryoni simbolonin tim, dhe atje jam unë, shpirtim. Dhe gjithë të una është të kuptosh identitetin, unë duhet të kuptoj identitetin tim, duhet të kuptoj, do më që vërtet, kjo është një pasaport biometrike e imja, e firmosin nga unë. Sigurisht, atë unë në shkrim të them që simbolonit që deli ashtë nuk është gjithsoj, nuk është identik me simbolonin në brëndra, se ju e gjithmonë këtë i dihjuar, edhe një të gjithë traduktore dhe traditore. Këtonë, ka lojrat të tila fjallë, do me që ti jo që të gjënë mund të nëzirë në mënyrë perfekte. Në mënyrë perfekte është vetë në qëndra, nuk është periferia. Periferia e flonë dhe ndajë në të pjesë, jetonë, plus minus, mashkull femër, lartë portë, para mbrapa, e tjera tjera. Do me djetë kjo dikotomie e cila ndëtonë gjithë të botë, gjithë universit, dhe i sotë. Dhe për mua kjo ka qenë një gjë shumë interesante për të kuptuar pikërisht të simbolonin tip të cilë unë e pash. Mendoj që ja kam dhënë juve që ta shikoni, ato gjë, sigurisht janë dhe ca thërmia që kanë mbetur unë e kam thyë në shpirtin tim. Më përqen shumë e thitë që përshtate shumë edhe me ato që janë dhënë sot në fizikën kuantike, që në fillim ti të vjen simbolonin në formën e energjie, pastaj kur ti e shikon ti e kthen edhe më njëherë në objekt. Do është i çuditshëm e madhe që ndodh sot, me thosh dhe seancë profondërë, si shtunë, dhe në shkencët e thella, para psikologjia, që mund këtë genetika, që është fizika kuantike, të tjera, do mënë, është momenti kur hiqen muret. Dhe, sigurisht, pasaj këtu, ashtu si shtanë, që drejtori dhe ardi, do mënë, kjo pikturë, pasaj,
i ka hequr mure midis të dy kohëve, një kohë që është një kohë antike, se këtu ka shumë simbole të cilat vijnë nga një kohë antike, edhe simbole të një kohë të sotshme. Do më është një biografi e shkruajtur, edhe një biografi që unë e shkruaj ndërkohë. Është vazhdimi i gjithë pikturësime, unë në këtë mënyrë kam pikturuar. Gjithsesi, kjo lloj teknike re, që është teknik metalizato, ka qenë shumë kapricioze, ka hedhur shumë shenjë. Metalizato, sepse ka dhymë se grafiti brënda të krenë atë refleksin e ftohtë nokturnë. Që të edhe që të vezulloj. Nokturnë e hëndës. Dhe ajo vetë të dikton që pikturat të rrë, disi si në përgjumje, si një ëndër, këto dhe i përshtatë shumë, do më thënë, mënyrën se si unë e perceptoj botën. Edhe kur kam si dhe me dy shokte mi më përpara, qëtë dhe në zanë, në varvarisë në vje, dhe zana pa të konfoshte, do më që është një botë me ligje të tjera dhe temi. Këto dhe është e vërtet, por, kjo është bota ime, më këshu jetojnë studentime të ditë. Përmërsi që jash shof tera, shof grindje, shof dashurisë shumë madhe, ku diskutohet. Por, ajo që është kërësoria, unë marë shumë energji nga kjo Shqipëri, edhe përpiqim që ta spërkas pikturën time me energji shqiptare. Nuk dhe që të temë shumë se faqë. Mund të thuhet, sigurisht, por... Unë do thoja që simboloni të plotësohet, duhet që koleksionisti të plotësoj, i mungoj dhe 69 piktura, që nga 31 të jetë 100. Kjo duhet që një simbolon... Unë kisha dhe një gjë të shkurtër, shumë teknike, para jush keni një dosje, një farë të plotë, të tekstit të shkurtër të artistit, të një tekstit të shkurtër kuratoriali, të një monografie, një studimi që është bërë për krimtarinë nga Vendekës, këtë një biografi, do më thëmë, të gjithë krimtarisë të ti në vite para dhe pas të në vjetës, dhe gjithashtu kemi dhe një compact disk, një CD, ku kemi punët që janë në do më thëmë, pikturat që gjëndem në ekspozit, me dy nga fotot të studios, të atit imazhi meditativ të studios. Se e marë pak me kujdes të dosi që keni, ne në fakt edhe për herë të parë të donim të jemi edhe një kontribut që duket i vogël, por që ka shumë rëndësi edhe për ju si gazetar, që mos të përdorni imazhe thjesht të marra nga interneti, po të përdorni imazhe të cilat ju a servirim ne të ekspozitës. Ka një kakofoni për shembull, kur një artist për një ekspozitë në 2014, ndet një foto e cila është e 1990. Dhe kjo është një kontribut i vogël për të përmirësuar edhe nga ana profesionale këtë lloj komunikimi me mediat e shkruar dhe me mediat elektronike. Faleminderit. Unë duke i falendëruar mediat, si gjithmonë, sepse kanë qenë shumë prezent në tensionin kulturor në Shqipëri, në atë që është re në metamorfozën e shoqërisë tonë, vërtet kanë qenë një ndihmës e madhe në këto muaj që punoj në këtë galeri, siç për nderin e veprave, siç për ekspozitat, për aktivitetet. Dhe doja që i ftojnë që ose kanë pyetje lidhur me këtë event, me këtë ekspozitë, së të dhe. Që është ka pyetje? Shumë se sa pyetje, po një pyetje, një shënim që mund tjetë për të tre ju që jene në panel, shumë për të tekstuar pak rëndësine pse duhet të shkojmë drejt vlerjes e veprave dhe konservimit tyre. Një, ndoshta një thirrje edhe për institucionet dhe sigurisht që po, në qoftë se më lejon dhe ju rifalenderoj përsëri, një temë shumë e freskët në këtë ditë fundin nga deli komptare. Si mund të ndërtojt një merkato arti, pra jo merkato tregu bananesh, arti, si qëhet merkato, të fjallë ka po, se në përkund të i qëhet trekti, si mund të ndërtojt, si mund të promovojt, si mund të stimulojt, kjo është shumë e thjesht për të bërë, njëfton, pasion, dashuri, politika inteligente, dhe nuk duhet abuzuar në një diletantizm sistematik që ka qenë, apo abuzim, apo përfitim. Institucionet shqiptare, të gjitha institucionet, ose një pjesë e konsiderushme, kur japi një kartë vizit, japi një impact, pra është impakti i imazhit, është ajo siluet që ty të prezenton veten, institucionin, shtetin, kombin. Dhe a do të kishe kartë vizit më të mirë, që në basë ti panelit, ke një vepër arti, po nuk ke një kalendar që vjen nga një vend,
pra ke një vepër arti të blihet art dhe me shifra modeste do të duke filluar tek studentët e liceut, te studentët e universitetit të arteve, tek artistët profesionistë janë bankat. Prandaj i dha përmenda dhe disa muzeume të ndërtuara nga koleksionistët. Nesër Aleksandri ndërton një pinakotek, ndërton një fondacion, praktika shumë të njohura sot në botë. Pra nuk është se ne ekzaltojmë të panjohurat. Shteti shqiptar mund të blej dhe do të ishte shumë mirë që çdo institucion të kishte qoftë një fond modest, siç e ka dhe gjithkota unë do të thoja, për skulpturat e parkut, për artin në hapsirë, për koleksionet, për zyrat, për institucionet, për shërbime qeveritare, për vilat që kemi përmendur, sepse kjo është një kartë vizitë shumë e mirë dhe e promovon artistin, pra duhet një uri, shteti tjetë i uritur për kulturë ose institucionet, dhe artistet do të kenë më pak uri, ajo uria tjetër, dhe do të jenë më të stimuluar, veçanërisht dhe artistet të rinj që kanë nevojë, sepse në moment që ti e blen një artist, përveç se i thua komplimenti dhe bravo, ti vërtet e manifeston me një gjest, dhe ti pasurohesh, sepse si tani që pari je vetvetja. Por të kishë të vazhduar, Anisa, në fakt, unë mendoj që duhet ke politika më të zhdërvjeta, politika më të zhdërvjeta, që në ratë parë jemi në një ekspozit që ka një mesazh në të aspekt të koleksionit privat, por dhe gjitha politikat e zhdërvjeta duhet vinë nga shteti. Do të kemi një politikë kulturore më të qartë që ndoshta dhe të dërhyet në një, ku institucionet në fakt duhet të ketë koleksionet e tyre, duhet tjetë e ndërruar kjo në një farë dhe nërë. Dhe në tracion të taksë, pra një. Dhe ashtu se që janë dhe në botë në fakt, ne mu të marim një shumë shumë të mirë, për shumë në Gjermanin, e cilja funksionon njërë zakonisht mirë për mjetë koleksioneve publike dhe koleksioneve private. Private. Dhe private që vetë publike kur ekspozohet. Fides sot ka një prandaj thash që duhet të jetë një politikë më e zhdërvjellët, sepse sot po sfumohet si thua është koleksioni privat me koleksioni publik. Shpeshherë koleksionet private janë edhe më të rëndësishme se sa koleksione publike, sepse Pidon Venecia, që është një ndër shumë më të mirë, dhe në fakt institucionin inteligjente në botë e kanë kuptuar dhe po e promovojnë fort, pra po e heqin barriera. Ne duhet jemi më, duhet të shpejtojmë në fakt me çështjen e ndërtimit me detyrim të koleksioneve private. Në sidoqoftë, shtoj të gjithë vogël koleksionet, për mendimin tim, nëse kjo ekspozitë ka një veçantë, sepse vërtet jam unë si piktor, por kjo është koleksion i dikujt, tani është një koleksion. Koleksionet janë në si vepra kryese, të cilë janë si prejnjë dhe funizionë ljumin e ma. Do mund që akumë nuk një institucionet e mëdhaja, është shëndotë gjithmonë. Do mund vinë në mënyra përkrife, vinë në mënyrë të fshetë, vinë në mënyrë të ndaluar, edhe pas taj fëllon dhe rezultarizohet, dhe janë oksigeni. Për vënde tjilë si që jemi neve, të cilë vënde përdendojnë për ty në Europë, që është një moment globalizmi, që është një moment që vërtet është një qefë shumë i ma, që tjeshtë tavolinën edhe mullatët, do më të Europës, por neve nuk duhet maru që vëndet e vogla kanë shumë rrezik që të humbin identitetin e tyre nga fqie e madhe që vjen nga vëndet e mëdhaja. Ose unë jam koshend për të që ne, ashtu si duhet dhe koshend, unë, flas për energjin time, që jap studentë dhe kolegëve të mi, ose gjithë mijëve të mi që takoj, ne duhet jemi koshend që Shqipëria jonë ka nevojë kulturisht për ta vizituar shumë një profilin e vetë. Edhe nuk duhet ta humbi edhe pse neve na vijnë shumë gjëra të mira nga jashtë, të themi. Neve duhet jemi shumë koshend që në për disa pushe ne nuk kemi të partë. Neve nuk të shkojmë në hanë, jo dietë. Po ne nuk mund të bëjmë edhe studime të mëdha nga përsa i përket shkencave ku kërkojnë laboratore të fuqishme. Po një koleksion mund ta bëj. Ndërsa arti është çdo gjë, arti mund ta bësh në mind market. Dhe kjo është një gjë më e rëndësishme, se neve për ty në Europë, dhe do hymë një emër tonë. E këto dhone kam thënë gjithmonë, ne hymë disa shenja, ne hymë gjuhën tonë, që është gjuhë arkitektale, ne hymë flamurin tonë, që është perandora, ne hymë dhe me disa erojnë shumë të dhejë që kanë qenë kryetërimën që kanë shkutuar Europën. Dhe në të kontë në artistët, paktën, në këto moment që neve të bëjmë një punë shumë të vyërë, dhe të sensibilizojmë do më politikanë të anë apo institucionet që ti mbushin institucionet të tyre me vepra të arti për të vendosur emrin, neve jemi gati
që të sakrifikojmë edhe për të dhënë nga vetja jonë. Edhe kjo do të jetë gjë më e rëndësishme, sepse sot po vjen ai moment i madh kur ajo dituri e madhe që ka qenë dikur, që ka qenë dituri një, që ka qenë dhe fe, dhe shkencë, dhe filozofi dhe art, u ndan, u shan me njëri tjetrin dhe sot ato po bashkohen prapë. Dhe neve si artist ose arti në tërësi ka dhënë kontributin kryesor. Dhe unë mendoj që artistët shqiptar me energjinë e tyre nuk janë rrapa. Do siç e kanë treguar, domthonë sot dat për masat që kemi ne. Prandaj koleksionistët janë shumë të rëndësishëm dhe ta apokrif nëse do bëhen pasaj edhe zyrtarë. Prandaj artistët janë si kirurgët për imazhin. Faleminderit gjithë. Dhe atoja që kemi përballë simbolonit, është një titull shumë intrigus, që është gjetur me shumë kujdes nga artisti Gazmend Lega, si një simbol i cili vjen një simbol arketipal, i cili ka disa referenca të shkuarës, po edhe të tashmës, sepse fundi-fundit është një objekt i cili ndahet në dy pjesë dhe bëhet nga dy persona që kanë një lidhje të veçantë. Pra sot Gazmendi po ju jep një pjesë në mënyrë metaforike të simbolonit për ta bashkuar me pjesën e tij dhe për të sjellë para jush punën të cilat flasin në një gjuhë semiologjike. Doja thoja që vepra e gazit na fut në disa rrugtime ndërmjet simbolikës antropologjisë njerëzore, të një dialogu ku simboli, fjala, historia ndryshetohen dhe gjithashtu na fut në një frymë e cila përmbani situatë metafizike. Do të e gjithë se cili do gjejë dhe vete të punën e artistit Gazmend Lega, sepse aty ka shenja dhe gjurë të cilat të nga një trashëndetë e qënje sumane. Unë doja të si jebja fjallën për mjuse, gazit, dhe mendoj që të shioni ekskluzivën dhe për shpar do të pytje, diskutimi, jemi këtu që të gjithë së bashku që të dialogojmë për veprën e Gazmend Lekës. Ju do të jeni interesuar për vetë me pyetjen e Aleksandrit. Unë s'ka fjalë shumë të them. Do të ju falenderoja që merrni pjesë në çeljen e ekspozitës. Si po do, ekspozita e fundit. Do falenderoj drejtorin dhe stafin e galerisë që po të mundur dhe një ekspozit perfekt. Bordin e galerisë. Aleksandër Vukjosin, që gjithë posë është në bashkëpunim në më të më kërë. Në kam pjestar të studiosin. Aurej Lukën ka punuar të kohës për të dërtuar katalogu. Kaq, shpresoj që të u pëqejë. Urim e zë.